Trump sulmon George Sorosi me akuza të rënda. Trumpi duket të jetë i papërmbajtshëm, po përballet me ata që protestojnë kundër politikave të tij në Shtetet e Bashkuara. Po përballet me miliarderët George Soros dhe Reid Hoffman, të cilët janë në qendër të vëmendjes, të akuzuar prej tij si financues të organizatave terroriste, leftiste. Dhe duhet të theksojmë se akuzat e Trump nuk janë personale, por të mbështetura në fakte të mbledhura nga struktura shtetërore për aktivitetin e Sorosit dhe të ngjashmëve të tij. Vërtet i papërmbajtshëm po shfaqet Donald Trump brenda dhe jashtë Shteteve të Bashkuara. Ndërsa po nënshtron regjimin e Maduros në Venezuelë dhe po e vë pjesën tjetër të ekipit udhëheqës në punë për shtëpinë e bardhë, po përpiqet të godasë brenda Shteteve të Bashkuara të gjithë ata që po nxisin protestat kundër politikave të tij. Objektivi i tij i parë janë miliarderët George Soros dhe Reid Hoffman, të cilët ai është i bindur se po financojnë organizata jo qeveritare dhe se qëndrojnë pas lëvizjeve masive kundër luftës ndaj regjimeve dhe karteleve, lëvizje të cilat në disa raste kanë stigmën e dhunës së ekstremit të majt. Një ndër organizata terroriste të financuara nga Soros është lëvizja Antifa. Por le të hedhim një vështrim më të afërt se çfarë po përgatit presidenti amerikan për miliarderët që janë tërbuar, teksa amerikanët e zgjodhen sërish president. Donald Trump duket i vendosur të nxjerrë përpara drejtësisë individ të caktuar, duke thirrur apo duke ju referuar ligjit federal RICO, të vitit 1970, i cili përdoret për të luftuar rrjetet e krimit të organizuar. Në një deklaratë të fundit publike, presidenti amerikan pretendoi se miliarderët George Soros dhe Reid Hoffman qëndrojnë pas financimit të lëvizjes Antifa, dhe se ata qëndrojnë pas nxitjes së dhunës së ekstremit të majt kundër agjencive federale amerikane. Kërcënime serioze po vinë për ta nga shtëpia e bardhë. Trump tha se administrata e tij tashmë ka aktivizuar dispozitat e ligjit RICO, me qëllim nisjen e një hetimi të thelluar mbi organizata që financohen dhe kontrollohen fshehurazi nga rrjeti i familjes Soros. Ata së shpejti do të përballen me probleme shumë serioze, tha Donald Trump, duke përmendur dy biznesmenët. Edhe pse Trump kishte bërë më parë kërcënime për lidhjet e familjes Soros me lëvizjet e ekstremit të majt, këtë herë toni dhe përmbajtja e deklaratave të tij tregojnë një përshkallëzim të qartë të situatës dhe të qëndrimeve të tij kundër Sorosit. Pas operacionit ushtarak amerikan në Venezuelë dhe arrestimit të Nicolas Maduro, shpërthyen protesta masive në shumë qytete amerikane, një fakt që qeveria e lidh me nxitje të organizuar dhe të financuar. Sipas një raporti të Fox News, një nga organizata që dyshohet se luan një rol në organizimin e protestave, u themelua nga vetë George Soros dhe mban lidhje me organizatën e njohur të familjes, Fondacionin e Shoqërisë së Hapur. Kjo organizatë quhet Aleanca për Drejtësi Globale dhe tani është vënë në mikroskopin e autoriteteve amerikane. Siç raportohet, drejtuesit e Aleancës për Drejtësi Globale dyshohet se kanë bërë thirrje për demonstrata ndërkombëtare jashtë ambasadave amerikane, bazave ushtarake dhe strukturave të tjera zyrtare amerikane, me sloganin: Mbrojtja e sovranitetit të Venezuelës dhe e drejta e saj për rezistencë. Edhe pse organizata u themelua vite më parë nga George Soros, vlerësohet se djali i tij Alex Soros ka marrë aktualisht përsipër menaxhimin dhe koordinimin e saj. Përveç kësaj, në vitin 2020 Fondacioni i Shoqërisë së Hapur ka financuar Aleancën për Drejtësi Globale me $250.000, një element që pala e Trump e përshkruan si shumë të dyshim. Presidenti amerikan deklaron se është i bindur se pas një numri organizatas jo qeveritare që inkurajojnë dhunën e ekstremit të majt dhe promovojnë të ashtu quajturën ka agenda, qëndron rrjeti i Sorosit. Nëse vërtetohet se antarët e këtyre organizatave i kanë nxitur qytetarët në veprime të dhunshme, atëherë ato mund të karakterizohen si organizata kriminale, sipas ligjit RICO. Ju kujtojmë se akti RICO u miratua në vitin 1970 për të luftuar krimin e organizuar dhe u mundëson autoriteteve të ngrenë procese penale dhe civile kundër individëve apo subjekteve që marrin pjesë, drejt për drejt ose tërthorazi, në një skem aktiviteti të organizuar kriminal, edhe nëse ata nuk e kanë kryer personalisht veprën penale. Lufta e Trump kundër Sorosit është fakt tashmë. Kush do të tronditet më shumë nga kjo goditje që do të marrë Sorosi? Sigurisht bitë e tij politik kudo në botë, që vjedhin vendet e tyre, me fokus primar Shqipërinë, Tiranën dhe kryeministrin Edi Rama, që është shndëruar në vatrën e Sorosit dhe politikave të tij, por edhe të aktiviteteve të errta. Ka gjithmonë një fund dhe për disa, edhe pse me vonesë, fundi vjen i dhimbshëm. Mast Channel. Please subscribe.